Krerët e shteteve anëtare të NATO-s do të takohen në Lituani më 11 dhe 12 korrik. 16 vendet e organizatës kanë dërguar rreth 1000 trupa për të mbrojtur mbledhjen e të martës dhe të mërkurës të javës së ardhshme, i cili do të zhvillohet 151 kilometra nga Rusia dhe vetëm 32 kilometra larg kufirit të Lituanis me Bielorusin, vend aliat i Kremlinit. Do të ishte e papërgjeshme ta kishim qiellin ton të pambrojtur pasi presidenti Biden dhe udhëhesit e 40 vendeve mblidhen këtu, tha presidenti lituanez Gitanas Nauseda. Gjermania dislokoi 12 automjete lëshuese të raketave Patriot, armë që eliminoi raketat balistike, raketat e komanduara dhe avionët luftarak. Spanja ka dërguar një sistem të mbrojtjes ajrore NASAMS, Franca po dërgon topat lëvizës special KSR, Finlanda dhe Danimarka po vendosin avionet luftarak në Lituani, ndërsa Britania dhe Franca po ofrojnë kapacitete kundër dronëve. Ndërkohë vendet të tjera po dërgojnë kapacitete për të përballur me çdo sum të mundshëm kimik, biologjik, radiologjik dhe bërthamor. Vendet baltike, Lituania, Estonia dhe Letonia janë pjesë të NATO-s dhe Bashkimit Evropian që nga viti 2004 dhe shpenzojnë mbi 2% e ekonomive të tyre për mbrojtjen, më shumë se sa shumica e aliatëve të tjerë të NATO-s, por kjo nuk mjafton për të financuar një ushtri të fuqishme për të mbrojtur vendin nga Rusia.